Përshëndetje. Përshëndetje. Jeni shoku i... Po, unë jam shoku i Klodianit. Çfarë mund ta flisni për të? Atëherë, për Klodianin ne e kemi patur 20 vjet shok, ka qenë një njerëz që ka gëzuar respektin e çdo njeriu që të paktën e ka takuar një herë në jetë, dhe natën që ka ndodhur ngjarja, Klodiani ka qenë me ne, me shokët e tij deri në orën 11 natës, dhe aq sa jam unë tani i armatosur, ka qenë dhe Klodiani. Nuk ka pasur kur armë në jetën e ti, sepse nuk ka pasur probleme me asë njëri. Policia insiston që ka patur armë, por ai ka qenë me ne deri në orë 11 natës dhe nuk ka pasur absolutisht asë një armë. Edhe familia e di më mirë që ai asë në shpi, asë në lagje, asë 100 metra larg shpis, kur në jetën e ti nuk ka pasur armë. Ka qenë njëri që i respektonin gjithë dhe i respekton të që gjithë dhe nuk ka qenë njëri që mund cilësohet si person me rrezikshmëri. Se ka dalë jashtë orës? Ai ka dalë jashtë orës, supozohet që ka dalë për të blerë cigare në një kiosk që rri 24 orë hapur tek Don Bosco. Nuk ka qenë person me rrezikshmëri dhe ne që kemi 20 vjetë shokë e dim që ai nuk ka mbajt kur armë. Sa natyre ishte? Ka qenë natyrë shumë e qetë, ka qenë natyrë që i respekton të njerëzit dhe gjithë e respektonin. Kemi informacione shumë të besueshme se në momentin e ekzekutimit të Klodianit, nuk është gjetur armë pranë. Nuk është gjetur armë pranë. Të veprimi policisë e konsideroj të paligjshëm, sepse brenda një kohë të shkurtër, janë dhënë tre njoftime të ndryshme. Është arrestuar, ka bërë aksident dhe pastaj ka vdekur. Dhe pastaj mbas 4 orësh është gjetë arma 100 metra larg vendit, kur ai është qelluar mbas shpine, që nuk ka asnjë sens. Arma monetarisht ndodhet, po nënshtrohet ekspertizës, nëse ekspertiza provon se arma i përket Klodian. Arma nuk i ka përkat, nuk i përkiste Klodian Rashës. Nuk i përkiste, ai ishte me ne deri në orën 11 të natës. Nuk ka pas problem. A i dilte nga shpia, deri tek lagja 5 minuta larg, në shpi prap, nuk kishte probleme, nuk kishte në hasëm, nuk kishte konflikte, gjithë respektonin, nuk ka pas arsye për të mbajtur armë. Si e kërkoni ju drejtsin? Drejtsin, është arrestuar efektivi policisë? Përveç se drejtsis, atë e zgjidh shteti, ne na dhem më shumë se kemi humbur shokun, na dhem fakti që është njollosur figura e tij. Problemet e ti shëndetësore, që mund të thërë? 20 vjetë shokë e kemi. Dherë rrethorës 10 e gjysë 11. Në zonë 5 minuta nga këtu, tek Vila Guza mbrapa Pallatit Sportit Hasan Rusi. Jo, në lagje, sepse ishim mbyllur bar kafet, ora 10. Dherë në 10 e 30, 11, diçka e tjilë. Filet për probleme shëndetësore që mund të parë? Si çdo njeri që mund merë të një ilaç për diçka të vogël, dikush korohet për kokën, dikush për veshkën, por asnjë gjë serioze. Probleme s'ka shfaqur ai? Asnjë problem s'ka pasur. Ka qenë njeri shumë normal, shumë i respektueshëm, shumë i qetë, asnjë problem nga ç'a mund të supozohet. Dhe se kemi shënduar janë korarit policor, ju dhe që kemi... Mund të na kishtë ndodhur edhe ne. Ka ndjekur policia atë ndonjë? Jo, s'kemi ndeshur patrull, në atë zonë jo. Pse mendoni që policia, nëse nuk ka patur armë, pse mendoni që policia nxori këtë alibi për armën që është gjetur? Normalisht sepse policia do mbrojë interesat e saj. Nuk është në interesin e policisë shtetit që një punonjës të bëjë një veprim të tillë, të vrasë një 26 vjeçar mbas shpine dhe pastaj të pretendojë. Jo, nuk kemi thirrur, jo. Jo. Po. Jo, nuk jemi thirrur për të bërë asnjë deklaratë. Po përsa i përket do bëhet një protestë ditën e sotme pas ditës? Patjetër, ne jemi të parët që do protestojnë derisa të vijë drejtësia në vend. Edhe ti shoku vetë? Po, normal. Sa mund të na thuash për Klodianin? Ne edhe Klodin kemi pothuajse 20 vjet që e njohim si çun. S'ka pas kur armë vetë, për çfarë lloj problemi? Madje ka qenë njëri që i urrente armët. I ka pas shumë fobi si person, po unë mendoj që është skeme sajuar nga vetë policia për muhabetin e armës. Por çfarë arsye mund ta ketë sajuar policia? Për të mbuluar, normal, nuk është në interesin e policisë së shtetit që dali një, se ky është krim. Kjo nuk është vrasje nga pakujdesia. Nuk e kemi këtë informacion. A ka mendoni që ka kërcënuar policinë siç pretendon? Më fal, janë dy reagime të njeriut në situatë stresuese. Një është largimi dhe tjetëri është kundër veprimi. Ai është larguar, nuk mund të bëhen të dyja, nuk mund të flesh gjumë dhe të jesh çuar në të njëjtën kohë. Ai ka ikur.
çfarë kërcënimi ish kur ti po më largohesh, po më ikën me vrap? Nuk është kërcënim. Ju lutem, faleminderit. Faleminderit. Sapo Should be.